Shira të rëmbyshëm që prekën Europën perëndimore, morën jetën e shumë banorëve dhe shkaktuan kaos në disa shtete. Rreshtet e shiut kanë vazhduar edhe në Ballkan, por me një intensitet më të ulët. Megjithatë, për shkak të motit të keq, edhe Maqedonia e Veriut shënoi viktimën e parë dhe disa të lënduar. Rufeja kalon të vdekur një 25 vjeçar nga pallçishti i poshtëm në Tetov. Fatkeqësia ka ndodhur gjatë kohës kur ai ka qenë duke kullotur një tuv delesh. Nga sektori për punë brendshme Tetov sqaruan se trupi i pajet i tij është gjetur nga një blegtor tjetër që ka qenë në afërsi. Gjen orën 19:25 në SPB Tetov, është raportuar se në vendin e quajtur Karabunar, në fshatin Urviç të Tetovës, është gjetur trupi i pajetin një 25 vjeçari, banori pallçishti të poshtëm, me inicialet EO, i cili ka vdekur nga goditje rrufes. 25 vjeçari ka dalë nga shtëpia rreth orës 11, ndërsa më pas nuk i është përgjigjur thirrjeve telefonike. Vdekjen e ka konstatuar mjeki mjekësisë ligjore, ndërsa trupi i tij me urdhërin e prokurorit publik i është dërzuar familjes. Rufeja dje lëndoi edhe 5 persona të tjerë në qytetin e Ohrit, të cilët kanë qenë në plazh. Në manastir, dje kishte një mini tornado, ndërsa meteorologët kanë paralajmëruar mot jo stabil me mundësi për shira të rëmbyeshëm. Temperaturat kanë zbritur për 10 gradë në krahasim me 3 ditë më parë. Shira të rëmbyeshëm kishte edhe në vendet fqinje. Ndërkaq, numri të vdekurve në Gjermani ka shkuar në 163, ndërsa 10 persona raportohen të zhdukur. Një ndër zonat më të prekura është Rheinland-Pfalz, ku 117 persona kanë humbur jetën, ndërsa mbi 749 të tjerë janë plagosur. Për nxjerrjen e trupave po përdoren edhe zhytës. Shumë viktima janë gjetur të vdekur në Bodrume, pasi dyshohet që ata janë përpjekur të shpëtojnë sendet me vlerë. Në Belgjik, numri i viktimave si pasojë përmbytjeve ka shkuar në 36. Deri më tani janë identifikuar 17 trupa, ndërsa më shumë se 160 persona rezultojnë ende të humbur. Ndërkohë, me pasojë të përmbytjeve po përballen edhe Zvicra, Luksemburgu, Holanda dhe Austria.